Një fenomen mjaft shqetësues dhe që po përbën sfidë për institucionet në Kosovë është prostitucioni. Viktimat të këtyre rasteve kanë qenë jo rallëherë edhe vajzat e miturat të cilat janë shfrytzuar, keq trajtuar e abuzuar seksualisht, kryesisht nga burrat të moshës madhore. Kështu po dyshohet se ka ndodhur së fundmi në Prizren, ku policia ka arritur të arrestoj 3 persona. Sinjali ka mësuar ekskluzivisht se 3 të arrestuarit po dyshohen për dhunimin dhe mundësimin apo detyrimin për prostitucion të një vajze 15 vjeçare. Cilat janë detajet e këtij rasti të trisht? 3 të dyshuarit me një plan të detajuar, dyshohet se fillimisht i kanë ofruar ndihmë viktimës, e cila ishte larguar nga shtëpia e saj para disa ditësh, duke e marrë me veturën e tyre dhe duke i premtuar strehim. Gjatë kësaj periude të njëjtit e kanë dërguar në një motel, ku dyshohet se 2 prej tyre kanë kryer marrëdhënie seksuale me të, edhe pse kanë qenë në dieni për mushën e saj. Për dhunimin e 15 vjeçares dyshohet se ndihmoi i dyshuari i tretë, që sipas burimeve të sinjalit, dyshohet se e ka organizuar dhe ndihmuar viktimën për qëllime të prostitucionit, duke e kryer kështu veprën penale mundësimi ose detyrimi në prostitucion. Si u kapën të dyshuarit nga policia? Kontrollet e policisë mbrëm pas mesnatet e tranziti i vjetër në Prizren u bën sebeb që të zbulojë rasti pasi vetura në të cilën ndodheshin 3 të dyshuarit dhe viktima u ndalua për kontroll. Të dyshuarit fillimisht tentuan t'ia hedhin policisë duke u prezantuar si familjar mes vete, por tentativa për t'i mashtruar i u dështoi dhe u ngritën dyshimet se deklaratat e tyre janë të rrejshme. Si pas të njëjtave burime, pasi u zbulua se asnjëri prej tyre nuk ka lidhje familjare me tjetrin, grupi u shoqërua për në stacion policor teksa në anën tjetër, vajza është dërguar në spitalin rajonal për ekzaminimet e nevojshme. Ndaj 3 të dyshuarve, prokurori i shtetit ka urdhëruar masën e ndalimit policor dhe inicimin e hetimit për 2 vepra penale, dhunimi e mundësimi apo detyrimi në prostitucion.